Mos dekretimi për shkarkimin e Bushatit si ministër i jashtëm dhe emërimin e Gent Cakajt në këtë post lidhet pikërisht me propozimin e një figure jo politike nga ana e kryeministrit Rama për të drejtuar në vijim këtë dikaster. Këtë argument dha sërish presidenti Ilir Meta lidhur me pozicionin e tij përballë rikompozimit të kabinetit qeveritar. Të gjithë propozimet janë konfirmuar më një herë që vijnë nga politika nga kuvendi, pasi janë përfaqësues të cilët kanë kaluar disa filtra në të kaluar, pse takon integritetit tyre publik. Për të gjithë emrat e rinj apo figurat e reja që promovohen për ministra, pra që propozohen si të tillë, po bëhet detyra normale me shumë përgjegjësi për verifikimin e integritetit të tyre, në mënyrë që të respektojmë institucionet e ministrit si një institucion shumë të rëndësishme kushtetues. Duke insistuar në përmbushjen e të gjitha detyrimeve kushtetuese që ka presidenti i Republikës, Meta sqaron se vendimi i tij do të bëhet publik sapo ai të marrë përgjigje të drejtuar institucioneve përkatëse për figurën e Gent Cakajt i propozuar nga kryeu i qeverisë si ministri i jashtëm. Brenda afateve dhe sa më shpejt jetë e mundur, jo duke pritur orët e fundit, por kjo do të vahet nga përgjigja e institucioneve që ne u jemi drejtuar, do të bëjmë të gjitha veprimet përfundimtare dhe publike me transparencë maksimale. Ndryshe nga qëndrimi ndaj emrit të ri për ministrinë e jashtme, presidenti Meta dekretoi pavonesë të gjitha shkarkimet në qeveri të kërkuara dhe propozuara nga kryeministri Rama.